Jam Caterina Ilozi, jam 22 vjeç, jetoj në Gjenev, në Zvicër, dhe jam studente në fakultetin e Mjekësisë. Jam Albulina Neziri, jam 19 vjeçare, jam e lindur e rritur në Gjenev, shkollën e komercit e kom kry vjet, dhe për momentin jam në staj. Shumë e Nit Bajrami, vinë nga Neshateli dhe jam student në drejtimin e Mjekësisë. Jam Caterina Alusha, jam nga Neshateli, në Kosovim nga Istoku. Këtu jam antare ansamblit kulturar artistik Mërgimi dhe jam antare parlamentit rivet në Shatelet, përfasoj komunitetit. Sonja dhe Zotri, mirë se erdhët në ditën e të rinjëve shqiptarë sekondos në Zvicër, organizuar për herë të parë nga Universiteti Popullor Shqiptar në Gjenevë. Arbresha Sedoli nga Argawi, i kam 18 vjetë, jetoj në që 18 vjetë në Zvicër, vinë nga Suarika. Vinë nga Neshateli, jam e këm kry shkollën këtune. Jam integru në, kemi ansambli kulturar artistik Mërgimi në Neshatel. Dita e sot me i kushtohet të rinjëve, dita e sot me i kushtohet identitetit, përkatësis, respektit të vlera. Unë jam Fatjona Asone, vi prej Neshateli dhe prej Kosovës jam prej Ferizoje. Unë jam në shkollën e komersit, krejtë mësimet i kam anglisht, edhe gjithashtu jam në ansambli Mërgimi dhe jam kërëgjën të Mërgimi. Qëmë Albina Kortishi, vinë nga Macedonia dhe nga Lozana në Zvicër. Jam lindur në Macedoni dhe jam marrë mas lufte në Zvicër. Jam studente në Lozan dhe punoj me advokat. Jam në lufte. Kongres ka qenë thjesht një qëllim që të mund të bashkojmë të gjithë të rinjtë nga gjithë Zvicra, që të mund të njohin njëri tjetrin, të mund të bisedojnë dhe të shkëmbejnë mendimet mbi njëri tjetrin. Realitetet të cilat ata jetojnë janë krejtësisht të ndryshme, sepse jetojnë në zona gjeografike këtu brenda për brenda Zvicrës, në zona gjeografike frankofone dhe gjermanofone, por njëkohësisht janë edhe të ardhur nga zona të ndryshme gjeografike, nga vendet e origjinës. Qëllimi ynë ishte pikërisht që të mund të shohim se cilat janë problemet dhe cilat janë vështirësit në cilat hasën këta të rinjë, por njëkohësisht cilat janë resurse dhe potencialet e tyre për t'i kapërcyer vështirësit dhe pengesat. Nëse ishëm të gu, për anë 20 vjetë vësat që të nga keshëm vëllën që shme njërgu në sërbim për i Kosovës, se vëmë vëndë lidhja o këvume, të tema tjera e në konën absolutit marginale. Sëtë njerëzit të kanë dhe fokusin të që shme njërgu fëmijës jetën. Kjo është një për forma të mundshme. Mendoj që kjo ditë është një ditë e veçantë, është edhe një rast i veçantë për neve të rinjëve shqiptarë që jetojnë në Zvicër, ku mund të takohemi, ku edhe mund të ndajmë mendimet e tona, që të flasim edhe për arritjet e tona dhe sidomos që tregojmë edhe autoriteteve zvicrane që ne si breza e dytë kemi mundësi që t'i ndryshojmë gjërat dhe t'ju tregojmë që kemi jemi edhe na të suksesshëm. Është një sfidë shumë e madhe që e kanë të rritë edhe sa më shumë edhe femrat që e kanë me zgjedh atë rrugën e vetë dhe ndoshta me shku atë rrugën që kanë. Ky kongres po përgatitet që sa kohë, domethënë kemi parafërsisht 6 muaj që mundohemi ta përgatisim. Kanë qenë të rinjtë ata të cilët e kanë marrë flamurin dorë dhe kanë mundur të realizojnë shumë gjëra që ne tjerët nuk do të mund të realizojmë në atë mënyrë. Sfida më e madhe ishte pjesëmarrja, sepse nuk është, meqense është një eksperiencë e parë, nuk e dinim se kush do të merrte pjesë, si do të cilat do të ishin interesat e personave që do të merrnin pjesë etj. Ndërsa tani pam në fund të ditës që jo vetëm pjesëmarrja ishte shumë cilësore, por edhe kishin ardhur nga, kanë bërë nga 3-4 orë, ndoshta edhe më shumë rrugë të rinjt për të ardhur për të marrë pjesë, dhe fakti që në fund të ditës ata u shprehën optimist dhe që shprehën një lloj kënaqësie mbi organizimin e një aktiviteti të tillë, besoj që është pozitive dhe që shpreson se për të ardhmen. Është shumë e madhe,
Kam ardhur këtu me taku tjerë shqiptar nga Zvicra, Zvicra Gjermane, për me pasi që qyshe përbalojnë integrimin këtu në Zvicër, a e kanë letë më integru dhe si e shohin jetën në Zvicër dhe unë si valtare këtu në Gjenevë, du t'i prezentoj se qyshe kam edhe unë integrimin këtu në Zvicër në Gjenevë, jeta qyshe shkonë këtu. Derisa jetë vendimi të fëmija, edhe derisa fëmija është i pajtimit që me buhon dhe aktiv. Nëse e krahasoj me gjeneratën e parë, jem buhapa të mëdhaj, të më thonë gjeneratën e dytë të ashikim pëthujse në krejt profesionet e mundshme në Zvicër, qka s'ka shenë rasti me gjeneratën e parë, donë personat e gjeneratës parë shumica e tënve, njën konë profesionet thjeshta, punë të krahut, që shme thonë, sot e gjenerata e dytë është një zhvillim shumë pozitiv. Gjenerata e dytë në Zvicër ka një favor shumë të madhë krasuar me gjeneratën e prindërve për të integruar në shëqerim dhe standardet zvicerane, pasi Zvicra, si që tha dhe këtu, është vëndi i mundësive të mëdha për shkollim të mirë, për punësim, për bashkëtesë, një shëqëri multikulturore. Ndaj, apeli im, ndaj jush të rinjve, është që të vlerësoni mundësit që ju jetë në Zvicra për shkollim të mirë, për punësim, për bashkëtesë dhe për të përfituar sa më shumë nga ato çka ofron ambienti multikulturor zviceran. Njeriu kur jeton në vend të huaj, nuk e përfaqëson vetëm vetveten me familjen e tij, por edhe vendin atë dhe ju këtu të dashur bashkëtetar të rinj, sikurse edhe moshatarët tuaj në vendet e tjera të Evropës, përfaqësoni në çdo hap vendin nga vini dhe kombin që i takon. L'intégration, c'est pas le renoncement. Integrimi nuk është heqje dore. Kur arrim në një vend, madje edhe për të jetuar tërë jetën, nuk vim për të hequr dorë nga diçka, nuk vim për të dorëzuar armët tona apo identitetin ton. Vim për të pasuruar, për të bërë një vend për vete, për të ndarë dhe shkëmbyer përvojat tona me të tjerët. Dhe unë mendoj se ne duhet të mbajmë idenë se duhet të tregohemi gjithmonë besnik me vendin nga vim dhe njëkohësisht të përpiqemi të mbjellim rrënjët tona në vendin pritës. Kjo kongres mund të na informojmë më shumë për çka po ndodh mas parlamentit dhe çka menojnë njerëz më të ndalt për integrimin e shqiptarëve në Zvicër. Është tim shumë e rëndësishme se ne jemi ardhmëria e Zvicrës dhe është me vërtet më rëndësishme që të jemi të gjithë barabartë si shqiptarë si zvicrane, se të gjithë mund të kontribuojmë për ardhmërinë e këtij shteti. I përdorim pasaj. Gjuha. Familja. Okej. Okay. Rinia, flas për të rinjë që ka një pasaport të huaj, si dhe për të gjithë të rinjë të cilët janë ardhmja këti vendi. Ne llogarisim në ju. Ju nuk keni për shka të justifikoni ju të rinjë shqiptarët. Jo, ju jeni bashkë me ne, së bashku jemi fëtyra Zvicrës. Ne jemi duart dhe koka e Zvicrës dhe pritet shumë nga ne. Ju duhet të merrni vendin tuaj si gjithë të tjerët, pa komplekse, pa mendime të ngurta. Zvicra, që nga viti 1828, i ka bërë shumë emigracionit të huaj për prosperitetin e saj, një emigracion që nuk është trajtuar gjithmonë mirë. Prandaj, dhe është gjithashtu shumë e rëndësishme që të ketë një politikë në favor të integrimit, të mirënjohësit tjetërit, sepse kjo është forca e vendit tonë. Jo vetë në planin kulturor, po dhe në planin ekonomik dhe financiar, gjë që nuk është e papërfillshme. Numri i shqiptarëve është relativisht i madh në Zvicër. Në statistikat e sakta nuk dihen, mirë po flitet për më tepër se 200.000 persona. Do të thonë jemi një numër i madh në Zvicër, në komunitetin tuaj. Një, e dyta është një migracion i cili nuk është shumë i vjetër. Do të thonë gjenerata e dytë është e konfrontuar edhe me dy sfida që komunitetet tjera veç i kanë të kaluar. Ta zomë se kur italian, që janë të plëtsisht të integrum, nuk shihen ma me sytë si të hujt, ma shqiptarët janë bërë qatë procesin tash kur janë të dalë prej asoj mas integrimin, drejtim të integrimit, po kjo lidhët edhe me disa sfida. Një fenomen që e përmenduar atë shumë që të përmenduar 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 të Sigurisht që nuk është gjithçka bardh ose gjithçka zi.
është një zonë gri në mes, ku shumica shqiptare, pavarësisht gjitha sfidave, kanë arritur mjaft mirë të kyçen përmes studimeve, të kalojnë edhe, janë shumë prezente edhe në tregun e punës, edhe kanë pasur suksese të kënaqshme, sigurisht pritet që rinia shqiptare të jetë shumë prezente edhe në jetën politike, edhe në jetën shoqërore në Zvicër. Les caractéristiques de cette deuxième génération. Caractéristikat e këtij brezi të dytë, studimet tregojnë se kemi të bëjmë me nivel të arsimit i cili ka tendenca të bëhet i ngjashëm pak a shumë me atë të komunitetit tjera të huaja. Është zanati udha që shumica dërmues e brezit të dytë që përzgjedhin. Duhet thënë që kemi të bëjmë me një zhvillim pozitiv dhe shqiptarët e Zvicrës kanë përparuar mirë nëse unë mund të shprehem kështu. Les albanophones de Suisse ont bien progressé si je puis m'exprimer ainsi sur ce parcours. Ju jeteni në një vend si Zvicra. Zvicra është një vend i mundësive të shumta. Shfrytëzojeni ato mundësi që jeni. Merrni pjesë në jetën politike këtij vendi. Shfrytëzojeni të drejtën tuaj për të votuar. Shumica prej jush këtu kanë edhe shtetësinë ose pasaportat e këtij vendi. Shfrytëzojeni të drejtën tuaj për të marrë pjesë në jetën shoqërore, në jetën ekonomike. Gjenerata e dytë në Zvicër, po edhe gjenerata e tretë. Ajo duhet të jetë krenare që jeton në një vend si Zvicra, por duhet të jetë krenare edhe me origjinën e saj. Për mua shpesh edhe në mishqyr disa mendime dhe me bojnë në fund të ndonjë sintezë, se me marrë gjitha mendimet dhe dalë një pjekë fort aty, dhe me mujtë me bu një bazim pendimit tem dhe si me ndon tjertë këtu. Identitetja dhe personë. Profesion është. Dekord. Vërtet pjestar të margatave jetojnë branda një segmenti që në nënkuptan shpresën edhe friken, shpresën për një të ardhme të ndritur të tyre dhe të familjarëve tyre, por edhe të komunitetit dhe gjithmonë edhe në mes të frikës nga humbja identitetit të saj. Problematikat e migracionit, problematikat e gjeneratës dytë janë pothuajse të njëjta në të gjitha popullatat e huaja që jetojnë në Zvicër, e njëjta gjë ndodh me portugezët, me italianët, me spanjollët e tjerë e tjerë. Veçantia e popullatës shqiptare është sepse vështirësitë historike në cilat ajo është përballur jashtojnë akoma më tepër kompleksitetin kësaj situate. Gjithashtu edhe mungesa e projekteve, mungesa e një vizioni të qartë për të ardhmen nga ana e familjeve bënë që vështirësit sigurisht të këta të rinjt jenë më të mëdha. Por ma merë mendja që tani me kalimin e kohës, me rregullimin e rregullimin do shtatë të ishte fjale madhe, por me përmjërsimin e kushteve në vendet e originës, familjet për i këthejnë vetë vetës dhe të rinjë për fillojnë të bëjmë projekte. Në Zvicër është atë dhëuj tyre i dytë dhe ata ndihen këtu si në shtëpinë vetë dhe mendoj që kjo e lehtëson shumë më tepër të ardhmen e tyre këtu. Pa komplekse, pa stigmatizime edhe pa ndjenjen e mungesës lojalitetit drejt vendit originës. C'est un honneur. Është një nder të kesh dy kultura në brendi. Ju nuk duhet në asnjë mënyrë të humbisni kontaktin me kulturën e origjinës. Pluralizmi kulturor nuk është handicap. Është një pasuri dhe kjo është mënyra se si ne do të ndërtojmë Evropën. Një Evropë paqësore, sepse pa paqe nuk ka prosperitet. Sot jam ardhur për një taku tjetri në Lozanë, në Gjenevë ose në tjetër kantone dhe me e këshu se qëka menojnë për Zvicrant ose qëka menojnë për temat që përshka folët për shqiptarë në Zvicër. Komuniteti jonë balafaqohet me sfida nga matë ndryshme, të rritë natyrisht dhe tjenë në gjendje që të i kalojnë këto sfida dhe po që se do t'jenë bashkë në këtë kuadër, do t'jenë edhe në mbështetjen e shtetit, edhe të origjinës, edhe të vendit ku jetojnë, këto sfida, cila do qofshin ato, do të mund të i kalohen ma letë dhe natyrisht do të mund të
ketë një zhvillim më të mirë të drejtë për drejtë të vetë tyre. Në fund të ditës mendoj që përmes workshopeve sidomos mundëm të shohim disa specifikat përbashkëta por edhe të veçanta, vështirësi lidhur me shkollimin, vështirësi lidhur me problemet e gjeneratave në familje, vështirësi lidhur me respektimin e kulturës origjinës dhe kulturës së vendit pritës, por njëkohësisht edhe potenciale sepse është e rëndësishme sikurse u cek edhe nga të rinjtë në shumë workshope apo në diskutime të ndryshme që ata janë plotësisht të bindur që mundi ka përcen këto vështirësi sepse i kanë brenda për brenda vetes të gjitha fuqitë dhe të gjitha mundësit për të mundi ka përcyrë këto probleme.